Përshëndetje e të gjithëve, do të jemi sërish bashkë me emisionin Dosier. Me përfundimin e luftës së dytë botërore, komunistët shqiptarë filluan terrorin në tokën shqiptare. Të pasurit u plaçkitën dhe u vranë, ndërsa ata që predikonin dashuri, urtësi dhe mençuri e kishin radhën. Klerikët dhe nxënësit e tyre u torturuan, vranë dhe masakruan, ndërsa makineria komuniste filloi një propagandë e egër kundër fesë dhe atyre që e predikonin. Më të goditurit e këtij regjimi për 50 vjet ishin franciskanët. Se kush janë ata, cila është e veçanta e urdhrit franciskan dhe cila është situata sot pas 50 vjet diktatur, flasim predikuesit, studiuesit dhe dëshmitarët e ngjarjeve makabër të Enver Hoxhës, me shok kundër njerëzve që të paktën kishin dy fakultete dhe feja e tyre për bazë kishte dashurinë, respektin dhe lirinë e personit. Në gjatë periudës që na kena kënë të Burgosën, tu kanë hejë në atë ditë, kamiona dhe ushtri, kanë shti armë në kishë, e kur kanë kapë, kanë dalë të afretët martirë. Ju rëtë e magimë për hatër të gjakët martirëve, se në nga franciskan, që nga jetu të tonë jetën për Shqipërin e Shqiptarët. Një nërë dëshmit e regjimit komunistë, përstruktivit pikrisht, është dhe ky kuvent, kuventi i franciskan i Gjohadolit, ku u kthy burg, vend torturë është. Arbeku i Zotit është arbeku i Kobit. 300 mijë akuza e shpithi. Kjo është betimi që i panë Franciskani kur maronë në vizionë. Atë shumë i shenjë, radhët e martirëve shtohen çdo ditë. Në burgje praktikohen tortura të tmerrshme ndaj të gjithëve pa dallim. Mira burra, gra, pleqë e fëmijë, të zhveshur lakuriq dhe të uritur, internohen në kampe përqendrimi në vendet më të izoluara dhe më të rrezikshme, në shtëpi pa dyer dhe pa dritare, të shtrënguar që të bëjnë punë të rënda gjithë ditën, vetëm për një copë bukë. Me qëllim që të burgosurit të dobësohen fizikisht dhe të lëngojnë për shkak të shtërimit të fuqive dhe të tuberkulozit, me një vendim të kohëve të fundit, u është ndaluar familjeve të sillin atyre ushqime. Shenjtëri, do të kisha për të thënë edhe shumë gjëra të tjera, por duhet të kufizohem, duke hedhur shpesh e shpejt këto rreshta prej frikës se mos më kapin duke i shkruar. Duke u përulur në këmbët e shenjtërisë suaj, me përvojtëmëri, kërkoj bekimin tuaj atëror dhe apostolik për mua, për krejt klerin, për mbarë popullin, me qëllim që të luftojmë, pa e lëshuar vetën për fenë tonë. Kështu i drejtohet për mes një letre e dom Shtjefën Kurti, në detorin e vitit 1926, atit të shenjtë, Papa Piut të 12, vetëm dy muaj më pas në qendrën e studimeve të nalta teologjike në Shkodër, ndodhi një masakër e vërtet në emër të luftës kundër Zotit, nga të pafet që erdhe në pushtet, komunistët. Dom Shtjefën Kurti në morën, e torturuan, e dënuan dyherë dhe në fund e pushkatuan. Nuk ishte as i pari dhe as i fundit, dërsa Shkodra po kalonte vitet meri. Të pasurit ishin plaçkitur dhe vrarë, e ndërkohë që ju kishte ardhur radha, atyre që predikonin dashuri, urtësi dhe mençuri. Dhe u shugurua me shtarë në Bazilikën e Shën Pietrit në vitin 1940, ishte kthyer në Shqipëri, ku edhe u emërua famullitar në Shkrel e Rjoll, për t'u arestuar në korik të vitit 1928
pa akuzë dhe pa gjyq, për të përshkatuar 5 muaj më pas. Një kushëri i tij tregon: Don Pietri kishte kohë që po përgatitej për ta pranuar kalvarin e vet. Flisnim për vendime, dënime dhe pushkatime që shtoheshin dyta ditës. Më tha: "Më duket se Krishti ka vendosur që unë të jem ndër të fundit." Jo shumë kohë pas atij takimi në shtëpinë time, Krishti vendosi ta thëriste për t'i bërë dëshmi. Ishte korriku i vitit 1948. Në fakt, një mëngjes, një i sigurimit e ndali në rrugë duke e pyetur se kush ishte, edhe pse dinte shumë mirë se kush ishte. Ai e kuptoi se kishte ardhur koha. Ato ditë u nis me biçikletë për në Koplik, kryeqendra e zonës së famullisë së tij. E ndaluan dhe arrestuan pas një shkak dhe motiv. E lidhën dhe e çuan në Koplik. Këtu, së bashku me Dom Aleksandër Sirdanin, i lidhën dhe i hipën mbi dy gomer. I shëtitën kështu në për të gjithë qytetin, ndërsa i fyenin dhe i akuzonin pareshtur. Komunistët nuk rreshtën së vrari duke mos kursyer as misionar të huaj. Viktime strategjisë komuniste ishte edhe meshtari Dom Jozef Marzen, i cili u arrestua në vitin 1946 në burgun e Tiranës dhe pas torturave çnjërzore u pushkatua duke e akuzuar si agent i Gestapos. Pra, u përsekutuan dhe vranë nxënësit dhe pedagogët, dhe kur u krijua ideja se urdhri franciskan u shua plotësisht dhe të krishter nuk ka më në këtë tokë shqiptare, filluan akuzat dhe propaganda antikomuniste kundër të gjithve, që tashmë ishin vrarë dhe atyre nxënësve që ishin nëpër burgje. Feja dhe kleri reaksionar i shërbyen me besnikëri okupatorit gjerë në fund, gjë që e tregoi fort qartë një nga përfaqësuesit e tyre, Patër Anton Harapi. Por populli ynë që diti të luftoi e të fitoi kundër okupatorëve, diti të vërë në bankun e të akuzuarve edhe klerikët rrafëtar që i shërbyen me aq zell fashizmit. Dhe jo vetëm kaq, shumë armë, shumë libra, antikomuniste dhe fashiste i servireshin popullit shqiptar për të kuptuar se pse u kishte trajtuar, vranë dhe masakruan shërbëtorët e urdhrit franciskan. Pal Doda, informatori vjetër i konsulit fashist Meloni, një nga nxitësit për organizimin e kryengritjes armatosur kundër pushtetit popullor, prift diversionist. Frano Gjini, agenti vjetër i simit italian, zëdhënës besnik i Vatikanit, bashkëpunëtor me kriminalet e luftës për të rëzuar pushtetin popullor. Gjon Shlaku, klerik terrorist, një nga organizatorët e organizatës tratare Bashkimi Shqiptar, agent i imperialistëve anglo-amerikan. Ciprian Nikaj, kryetari organizatës fashiste demokristiane, agent i fashistëve e nazistëve, bashkëpunëtor me Ballin e Legalitetin. Ky është i peshkvi i Shkodrës Lazër Mjeda, i cili kundërshtoi me fanatizëm hapjen e shkollave të shqipe. Me anën e këtij dokumenti, ai u kanosej atyre besimtarve që do t'i dërgonin fëmijët e tyre në shkollat laike kombëtare. Edhe Papapiu i 11, ky krye reaksionar dhe armik i përparimit, i dërgoi menjëherë Lazër Mjedës fotografinë e tij me përgëzimet për qëndrimin e tërbuar anti-shqiptar që ai mbante. Këto kuadro filmi janë xhiruar në vitet e para pasqyrimit. Shikoni se si prelatët katolik u zunë me presh në duar. Populli ynë bëri një luftë për jetë apo vdekje me fashistët, nërsa klerikët reaksionar jetonin me nostalgjinë e duqes e të Viktor Emanuelit. Klerikët ronin me këtë nostalgji dhe mbanin barutin e thatë në këto armë të fshehura prapakryqeve dhe ikonave për t'i angullur edhe njëherë thikën në kuris popullit dhe Shqipërisë. Kjo luftë e egër dhe sukseset e saj dëgjohen edhe nga goja Enver Hoxhës, i cili paralajmëron shumë luftë, arrestime dhe derdhje gjaku për shërbëtorët e Zotit. Për revolucionarizimin e mëtejshëm të partisë dhe të pushtetit popullor, Shoku Enver Hoxha mban fjalimin e tij historik për para disa organizatave të bazë të qytetit Tiranës. Shoku Enver u bën thirrje komunistëve dhe gjithë popullit që të ngrihemi në këmbë, të shkatrojmë çdo gjë të keqe që pengon ecjen tonë përpara, ndikimet dhe çfaqjet e ideologjisë së huaj borgjeze e revizioniste, konceptet fetare, patriarkale dhe feudale që të djegim me zjarr
cilin do që merë në përkëm ligjin e shenjtë të partis për mbrojtjen e të drejtave të grave e të vajzave. Luftë ndaj atyre që si pas liderit komunist solën vuajtje. E kush nuk e mban mend se me zemër të këputur, me zhdrojtje e frikë, fëmijët shkelnin oborreve të kishave e manastireve. Sa e sanet voglushët flinin pangrën, se prindrit nga kafshata e tyre mbushnin shishet me vaj e me verë për priftin. E ku ta dinim ne atëhere se në këto kisha, ku priftërinjt e tregonin vetën të shëntëruar, janë rekrutuar dhe kanë shërbyer si agent të fashizmit prelat nga më kryesorët e katolicizmit në Shqipëri. Luftë cila përmes propagandës u përhap në shkolla. Fjalla e shukut e në verë, porosit e partis, prapen si vetëtim në çdo kënd të adveut dhe pushtojnë mendjet dhe zëmrat e njerëzve. Organizata e rinisë e shkollës në Imprashin e Durrës, duke u udhëhequr nga mësimet e partis, mori iniciativën revolucionare me përmbajtje të thellë ideologjike për një luftë të vendosur dhe për t'i dhënë një goditje shpartaluse ideologjisë së huaj para gjykimeve të fetare, dogmave të kishës dhe të xhamis, mbeturinave e zakoneve të prapanike që kanë lënë si njollë të zezë regjimet e kaluara. Të rinjtë e të reja të mendojnë, propozojnë, diskutojnë gjallërisht. Aksioni nisur kundër fesë dhe zakoneve të prapanike kërkon formim të mirë ideologjik, studim të literaturës marksiste-leniniste e në rrath të parë të historisë së partisë sonë dhe të porosive të shokut e në verë, i cili me kohë ka paralajmëruar se mungesa e vigjilencës ndaj ideologjisë që prap kleri do të thotë kapitullim para armikut që ngre kokën. Rinia shprej mendimin e lirë të pjekur se feja, kisha dhe kleri janë një mishi huaj në trupin e shëndosh të rendit tonë shoqëror, prandaj ato duan demaskuar, duen flakur tej. Lufta kundër ideologjisë fetare u fut edhe në familje. Këto ikona dhe libra fetare janë bërë të padurushme e të neveriqme për ne. Në këtë atmosferë revolucionarizimit të jetës së vendit, lindën fletë rufet. Ky shtyp luftarak që shikullon përvëllon e djek çdo koncept, shfaqje dhe qëndrim të huaj në jetën dhe në punën tonë. Uzina. Në portin e Durrësit, klasa punëtore qëndron në ballë të luftës për të shpartaluar çdo gjë që bëhet pengesë në rrugën e ndërtimit tonë socialist. Dhe fshat. Iniciativa revolucionare të rinisë dhe aksionet ideologjike të klasës punëtore arrin në fshat si një shkëndije fuqishme që do të ndezë një flakë të madhe. Vetëm e vetëm për të goditur kishat dhe njerëzit që shërbenin në këto kisha. Për Enver Hoxhën dhe Mehmet Sheu, kështu përshkruaj kisha e Shënavlashit. Për para kësaj madhështie dhe këtij gjelbërimi të jashtëm, mënastiri i Shënavlashit ka fshehur rolin e kopshëm për të elmatistur dhe ngrysur jetën e njerëzve. Që mund të bënte ky kryq i ftohtë dhe i pandjeshëm si metali për para rënkimeve e cvilitjeve të fëmijëve të smur që silleshin këtu për shërim e për shpëtim? Këto ikona të latarshme nuk mund të kishin ndjesi për ata voglush që përpëliteshin këtu nga dhimbjet dhe frika. Shenjtorët e krijuar nga fantazia e fetarëve të ignorant dolën gënjeshtar para besimit të njerëzve që vinin këtu, puthnin këtë vend gjoja të shenjtë dhe më kot shqiptonin me buzë të dridhura. Më shëroj, Zot,
por Zoti ka heshtur gjithmonë. Ndërsa këto djepe e këto vare fëmish nuk mund të heshtin, ato akuzojnë. Ose manastiri në Kashnjet të Lezhës. Në këtë godinë në Kashnjet të Lezhës ishte shkolla e murgeshave. Me këto libra, propaganda fide e Vatikanit zhvillonte agresionin ideologjik që jo vetë murgeshat, por edhe vajzat e gratë e fshatit t'i bindeshin e t'i nështroheshin kishës, fejs, kësaj arme të fëlliqur në duart e feudo-borgjezis. Dhe në fund, propaganda komuniste dëshmon dhe vendesmërinë e popullit për ta luftuar fen. Nga çdo këmbë i Shqipërisë i drejtohen shokut e nver qindra letra, qindra zotime e vendime. Ne do t'i hedhim dru zjarrit, që kur të mos shuhet flaka që ka nisur, që kur të mos ndalet ky hov revolucionar për të shpartaluar ideologjinë fetare, patriarkale e feudale, për të vendosur konceptet të reja socialiste në punë dhe në jetë. Kështu për 50 vjet, u vran dhe u quajtën tradhtar, u vran dhe u quajtën shërbëtor të imperializmit, u vran për të mos i hapur syt popullit, sepse po vinte një epokë e re, epokë e errët për popullin shqiptar, komunizmi. Pra, toka shqiptare u godit nga komunizmi dhe pjesë e kësaj bote ishin dhe franceskanët. Pse goditjet komuniste u përqendruan tek franceskanët, cila është e veçanta e urdhrit franceskan, si u shpikën akuzat ndaj njerëzve më të ndritur të këtij kombi, dhe cila është situata sot me besimtarët që e kishin të ndaluar fen për plot 50 vjet. Ata që flisnin për klerik terrorist, kuvendin franceskan e kthye në vend torturash e vuajtjesh, ndërsa bibliotekën në sallë gjyqësore. Se cila është e veçanta e urdrit franceskan, fretërit dhe studiuesit kanë një shpjegim shumë të qartë. Kjo ishte ajka e popullit. Ndërsa shfletojmë dëshmi të pafundme të vuajtjeve franceskane në bibliotekën pranë kuvendit franceskan, Pater Viktor Demaj dhe studiuesi Kolec Çefa flasin për historinë, urdrin franceskan dhe ardhjen e tij në tokën shqiptare. Do të them, Pater Viktor, cila është e veçanta e urdrit franceskan? Jeta franceskane. Atëherë, urdhni i fretëmë në dvogjel, si që thiret, është të melu në mesjet, në shekën e 12, për njëj njëri jutë, i cili me dëvërtet ka lanë gjurëmë me jetin e ti, me shemën e ti në botë, për ishën Francesu të Asizit, pra në Asizi në Itali. Ka lindë pikrish kënë njëri, e pa të nevojshme, pikrish nga dëshira për me një Krishtin, për me kushtu plotësisht ati, në përvojtëni, në thjeshtësi, në vërfëni plot, edhe në pasëti, për me kushtu plotësisht ati, dhe sidomos në shërbim të njerëzve. Dhe kjo themeloj urdhin franceskan, urdhin e fretëme, pra franceskan, frances, për ishën Francesku të Asizit. Dhe a urdhin vazhdojt për hapërin të në botën, në vërtet, sa që emi ti për hapë gjithkon. Ai jo vetëm që shkoj vetë gjithkun, por një mërit e tia ishte edhe takimi që ai pati për shemëll me sultanin në tokën e shejte, ku dhe fitoj edhe mori edhe mundësin, i dha mundësin sultanit që këtë tokën shejte me pasë mërit e fretnit. Dhe në nalet e orientit, në atë ko, edhe sot gjithë të shkume që erdi njëri i urt për i përënimit, do të akudon, fitoj respektin edhe të shqyutin të asoj kohët të sultanit edhe të kunështarë në farë mënyrë që ishin atë kohë, të kunështarë në thojës e të përenimit su që ishin atë kohë. Urdi franceskan në Shqipëni për hapë pikrisht e ka gojëdhënën dhe legenda thot, unë besoj se ashtë në vërtet ka shumë historike në te, e ka pikrisht shënë franceset të i këthuj për i tokës shejt, kaloj për Shqipëni në Lezhë dhe aty ka themelu dhe kohën e parë franceskan. Në vërtet në Lezhë, të kisha lejsh, nëse lexot, është shkru më pikrisht Hoc Templum Fratrus Minorum, dhe më thonë edifikatum, kështë templi i fretëm e dëvëgjil, i themëllum vitin 1240-ën. Të në Shkodër, për shemëll, egzistote një kish e 1288-ën e franciskanve. Dhe më thonë është përhapë që në kohën është franciskanve edhe urdhën i franciskanë në Shqipëni. Dhe ka vazhdu deri në kohën e sotme. Edhe në Shqipëni kanë pasi mision, jo vetëm kryesisht, a kanë edhe kjo përhapja fes,
Por kanë pas mision edhe vllaznin, kanë pas mision edhe paqen, kanë pas mision edhe afrimitetin mes njerëzve. Dhe këtë rol e kanë luajtur në vërtetë edhe mas pushtimit osman në Shqipni. Unë besoj kjo është edhe kontributi që me duhet urni franciskan, fritë dhe vogjët që i kanë dhënë botës dhe japin Shqipnisë, me duhet edhe i kanë dhënë edhe duhet me i dhënë, gjithmonë ashtë kjo pikrisht vllaznia, dashnia, respektin e njëri tjetrit. Jezuit, drejtën se pjesa më e madhe ishin italian, i qiten në Itali i nisin. Kështu që metën të shti franciskant. Franciskant kanë kanë të gjithë me shkollë lartë, të kryme jashtë shtetit, me një formim me të vërtetë çuditshëm, edhe si moshë janë të vjetër në Shqipni. Tulkense nuk kanë mujtë diocezan të perifnit me imolu të anë fshatrat, me pëmullinë ata, kanë propozu urdi i franciskanëve, ka propozu që ato familji që jo nuk mund t'i muloni me meshtar, na i nepni ne. Dhe më thanë, na kërkojmë familjit matë pështirat Shqipnis. Edhe kanon fillim misionar të huj, kanon misionar të huj, dhe kanë ba një punë me dërtet shumë të mirë. Ashtë folë se komunizmi ta një jetën, ashtë folë se franciskant e huj, misionar, i kanë shërbyu politikave të huja. Mirë po, janë krejtë të rrëme, janë lajme të rrëme, të manipulume. Ato kanë ardhë për qeshtje fetare, edhe kanë hapë shkolla. Ashtë për të që ditë bile që edhe sëtë gjithë ditën, kanë punu historiku në arsimit, tekst për universitarë, e kanë punu një grupë akademik që tjerë, dhe kanë danë jashtë, ase nuk e kanë ditë të manë, e si kanë kërku mirë, ase nuk kanë dashtë, kanë danë jashtë shumë, shkollat që kanë hapë, misionartë, ata të partë, pa thëmë vetë. Ka pas edhe shqiptarë, që kanë bashkëpunu në atë kohë, po kryesisht ato të partë kanë qenë të huj, dhe kanë ba një punë të mirë. Për shembull, mund të them këto që Pashkovasa nuk ka kanë edhe në një fetar shumë i madh, po ato misionarë i levitan edhe është shkëru me kja, ka me që është në kur Pashkovas, e sa Pashkovas tjerë me emën patriot që kanë shkëru dhe i kanë levitu ata. Franciskan, ty i kanë malësor tonë, po thuj se shumica, kanë kanë edhe ma patriot, edhe ma të lidhën. Se a i huji, frati i huji ka arë, po ka thënë unë kam arë për qëdhime fetare e kulturore. Kulturore në një fesë, po kanë ba fjallare gramatika, njërë tjetëri, tim. Ku se këto kanë kanë edhe ma patriot. Bile, këto kanë marë pjesë në gjitha kërnëritët që janë pa për Shqipni. Franciskant e Shqipnis, pa e thamë me fjalë të mija, janë rezerva, ma besnike e prendimit në Shqipni. Këto kanë punu, e kanë punu shumë. Kanë pas anonimat, do më thanë, në një herë që kanë shku artikën në gjithjet ku që ka shkëru. Një herë për me gërgo Padër Marinë Sirdani, mund t'ja këtë një zarin një historian, gjatë bisetës, thotë, që ke lecu, thotë ka lecu. I thamë, kam lecu një artikull tonin për Franciskant në Shqipni, a i ka shkru për ardhjën e Franciskantve të Shqipni, edhe për veprimin e kulturor të Franciskantve. Për veprimin kulturor të franciskanëve të ka shkru dhe Donat Kurti. E, i thëmë Padër Marinit, me e gërgo, kam pas shumë njësi. Padër i thëmë i ke shkru dhe gjona, se franciskanë se kanë me përmen, ani, i ke shkru dhe gjona. Po dhe këllec, i kam shkru, thëmë. Po prita dhe pak, thëmë, se kanë me nej muhu të gjitha që keni shkru. Jo vetëm që jam muhun punin, po ata dhe i përshkatune, i vrane, në përbullë, i tërpërune. Kemi një sistem komunist i cili i dhe një goditje të fort dhe
u bo një revolucion i veçantë që edhe sot anale të flasin, për franciskanët dhe komunizmin. Si vlerëson ju këtë raport? Atëherë, është vërtet përsekutimi, po na mund të kalojmë që në kohët më të parë, dhe në gjithmonë franciskanët kanë vujt për Shqipninë, më të vërtet, kanë dhënë jetën për te, i kanë dhuru veprat pa vdekshme, i kanë dhuru njerëz, më shohim përshëndë ka shumë martir, fretin që i kanë vdek, martir, e martirizu për popullin shqiptar, ka fretin që i kanë dhuru me drejt, kanë shkru libra, kanë hapë shkolla, gjatë kohës së pranërisë osmane në Shqipni. Normal se kur huni komunizmi në Shqipni, nuk përputhej. Doktrina kristiane ka si bazë dashninë, ka si bazë respektin, lirinë e personit, respektimin ndaj personit, drejtet e njeriu si bazë. Dhe këto, me hyrjen e komunizmit, u cënuan plotësisht. Komunizmi nuk mori për bazë ma njeriu, por mori për bazë idenë e tij, mori për bazë nuk ishte mori për bazë doktrinën komuniste, dhe në bazë e doktrinë e sakrifikoi këtë popullin shqiptar. Franciskanët dhe kisha katolike, kleri katolik, nuk mund pajtohej me këtë. Pra, nëse për këtë arsye domethënë ishin edhe kundështarët e parë të regjimit të Enver Hoxhës dhe të regjimit pra të komunizmit. Një aspekt. Aspekti tjetër ishte edhe sepse edhe franciskanët kishin dorë në farë mënyrë, kleri katolik dhe franciskanët kishin dorë kulturën. Kryesisht edhe të tjerë, këto punë që në atë kohë ishin, por kryesisht franciskanët u mërshin me kulturë, kishin revistën Hylli i Dritës, që shumë artikuj kishin dalën të kundër komunizmit. Kishin marshin konferencat mërshme, Anton Harapi, po dhe shumë tjerë, po dhe Gjën Shlaku, që luftoshin në komunizm, jo thjesht me luftu njëri unë ata, por luftoshin këtë ide, këtë doktrinë që ishte me drejtë në damë të popullit shqiptar, dhe u pa, do të thonë, u pa. Ate, kryesisht një diktaturë, për me majtë popullin, për mësumë një popull, i vretë inteligencin. E, kjo nodhi me franciskanë, kjo nodhi me shumë intelektualit nërshëm, kjo nodhi me shumë personë cilë kishin vërdet, ishin ajka ati popli, një nërë dëshmit e regjimit komuniste, përsuktimit pikrisht, ashtë edhe kjo kuvent, kuvent i franciskanë i Gjohadolit, ku u këthy burg, vend tortur, ashtë vujtjesh për franciskanë, për fretit, për dhe për njërzit e tjerë. Shumë herë franciskanë të në planë të lidhën, dëvarën në pen, për net e net. Kjo ambientu që tash është këtu në bibliotekë, pare që bibliotekë ka ardhë Gjergj Fishtës, dhe në 45-ën, në 46-ën, kërë në mulë kërë bibliotekë, u këthy në një vend ku mërëshin venimit për dinimin e fetën, pra u këthy në një salë gjyqësore, ku u dënun, mërën pyjtë e fetit, u këqetun dhe u dënun. Këto kanë kanë miqë potencial, jo në miqë real. Anë miku i real, po që unë këte që ka pas pushken krahe dhe ka luftu kundra partisë. Kjo është anë miku real, kjo është anë miku. Këto kanë anë miqët potencial. Ideologikisht, këto kanë qenë kundra komunizmit. Kundra komunizmit pa zot, jo kundra komunistave. Këto kanë kundra komunizmit, ateist, kundra komunizmit, agresiv, kundra fes. Ashtu. Kështu kanë gjithë këta. Këto kanë shumë pregaditur, dhe të i kanë shumë pregaditur, atëherë Masimarune bënd të të këto fillu në anëmikun potencial. Për me zhdu këta, taman është interesu Serbi. Taman janë interesu Serbi. Po të diftoj dy raste për bisedë. Pa dërmati Predunqi, ka një personalitet kishët. Kishët e atëllëte, ka kanë i dalum atje në shkollët Austrisë. Atje ka kanë i dalum. Edhe, ku shkojnë me arrestu, thonë, ju i keni shërby anëmikët. Ju i keni shërby, keni luftu kundra shqiptarëve. Ashtu keni, jeni ba ujë për me arë sërbët, për me arë fashistët, për me arë ky ka kap tërcet, kanë drunit, kanë dhe tërcet drunit që e ka pas aty, e ka kap e ka gjujt atë hetusin. Nervës e ka gjujt, a sërbit ka qujt ujë me në gjdu knej, ka thane. Edhe kjo është e vërtet. Thonë që kur e ka lejmruen vër Hoxha se
kena zonë paderën tonë harapin, a i është përgjegjë ambasatori i Jugoslav, po ju bahet paderën shlaku, ma jaftë, ma rëzikshëm, sa paderën, sa pes paderën tonë, që diftojtë se. I jaftë i ka thithë edhe smire, edhe gjelësi, ashtën, Serbi ka dash me zhduk. Ka dash me zhduk se nuk ka kush që u ka ullheq, që i ka ullheq në luft kundra Serbit si familitarët e malësive tonë, në vita franceskantë. Për padër më të pranushi, unë kam letrat kopjume në arkiv për këti. Ky padër Gjoni, më dhe gjithë familitarët, janë kanë tërnu për e arqë i peshmet, kërëngitje me dhe gjelurin, kërëngitje me këte mës dani për e popullësisë. Monitoring më kanë kanë që fëmi malësorë shkarkanë të arë, ata shkullë dhe rekordë bërëtet, për fëmi malësorë shkarkanë kanë, edhe të ima kanë marë pjesë edhe në luftë. Palama dhe particionit që i kanë shkëru fuqive të mëlloa e tjere tjere. Ashtu, unë kam një artikull që kam punu, unikum kam e të aty për shamull, si e demaskojnë dhunën serbe, franceskante, familitarët franceskante, familive të maleve të, në të pas lezet, me fakte, me dokumente, me të atyftu, qëka ka ba serbe në nërmanësorë tonë, ata që kanë vetë në Kosovë. Kurse, për shamull, për dhunën serbe në Kosovë, janë dy libra, a tre libra, me dokumenta vetëm të i peshkvit Shkodranë në Kosovë, Lazermjec, i kanë butu Kosovartë ata, priftën Kosovartë, me, pra thasht, afro, tre libra, edhe jo të zaurume, me dokumenta për dhunën serbe në popullësisë Kosovare, e pra aty kanë ma shumë musliman, së katolikë, se i thonë, së katolikë, sa janë Kosovë 5%, 7%, që mund tjenë më atë e për zbëse. Por, popullësi shqiptare. Pra me një fjallë ta kanë bashkunu me popullën edhe se kanë dalë popullën. Për 50 vjetë regjimi komunist, vrau duke arsyetuar me akuza nga më të çuditshmet. Patër Anton Arapi ishte bashkëpunëtor i fashizmit, Don Shtjefën Kurti, agent i fashizmit, Pal Doda, prift terrorist, e kështu me radhë. Akuza që në vërtet nuk kanë asi bazë për njëri, nuk kanë i bazë për nëse ne i hedhë një sy periudës, si është atë periud marën të fryqme dë viteve 20-30 shekullë të kalum. Nuk mund qëtë që fishta, pas ka dash ma shumë, nuk e di ushtëri të gjendarës e sa dje, dhe i shifët që i pojë që thëmë lëhyllin e dritës, i pojë që shkrow vjersha, i pojë që më të vërtet i dhakti poplit, hapi shkollën Shqipën, Shkodër, të 1102-shin. Dhe më thonë, dhe këtë aktiviteti franceskan dhe të vërtet, ashtë këtë e kundër të asoj aty në akuzave, të partë, pikesht, mërën me edukimin e rinis në Shkodër, partë hapën në formë në orkeset muzikore në Shkodër. Dhe më thonë, nëse në shumë të aspekt, pikesht, dhe më thonë, këtë akuza në të vërtet ishin absurde dhe në të vërtet, gjithë të akuzër shumë herë në përsovës dhe gjyëgjit, kër i kanë, ja u kanë përreqit fretënve që i kanë denuë dhe së priteve, shumë herë asë komunistët nuk kanë ditë për me dhe në zidhe këtu një gjithë, e pashtë të ishin pa baza, por ishin një njërë për t'i përshkatu këta. Të shpo të thamë punën e padar Antonit e punën e fashizmit. Ka shkru aj Avrel Plasari edhe i karante. Po unë kam pyjt pjesmarsit. Kam pyjt padër Justin Roten, kam pyjt ma vonë, padër Justin Roten para 45 vjetë që të shma, se u prakme. Por të shtim, mas 19 që u liru Don Mikel Kulici, kardinali, kam pyjt edhe kardinalin, të dytë njajtën përgjegje. Njani s'ma admen para 50 vjetë, që tjetëri mas 19, ishte pa u ba kardinal. Edhe i thëmë padër Justinit, mirë padër, pse ka përfërsu padër Anton Harapi. Aja, frat. Frati është në urdhë, e regulltarit, është në urdhën. Kleri katolik përfaqësohet prej arqipeshmisë, prej priftenve djoqezan. Arqipeshmi do të përfaqësoj përshënë e padër Antoni. Thamë, jëgëllet së të.
Padaren toni ka pas probleme me italiant. Italiant të një katër herës e kanë arrestu me mënyrat e tyne. Për me alergu për shumë prej shkodrët, hajtë mu para qitë për këtë probleme, për këtë adikë. Për me alergu, nuk e kanë futbol, por se me thanë një farë internimit, me alergu prej Shqipnijet, apo s'ta fatë me format të nënvishme. Dhe na kena, dhe kleri katolik, ka dashtë me i thanë italian vetë, aty, që na jena i kë, që thot i kë. Pra s'ka marë tha përgjigje, ato, delegacioni italian, nuk ka marë përgjigje prej Arxhipeshkuit, po prej Padar Antonit. Naturisht, Arxhipeshkuit ka thanë Padar Antonit, i ka thanë që keme fortin e me në Shqipnis, i ka nda ata muhabetet, po të ishte base thote Padar Antonin e du të ishin pavarër, sa e paracinti kërkeset, u ket, edhe e pruni Shqipnin nuk pas realizu ata, e prunit pavarën se pavarën, pa kërkeset e Antonit, Padar Antonit edhe sot me meshtru i thovin a i lund. Tjetër gjatë që thot, për t'i japun që ka thënë, është tjetër, po edhe sot, me i një gju, me dhe me një ato, një një thot s'pa së gabu më në kërë, nuk pa së gabu. I them do Mikelit, se a i ka kënë familitari, kardinalit ma vonëshën, po mirë, pse do Mikel nuk shkaj Arxhipeshkvi? Kolec tha, kishën katolika e kanë përfërsu unë, aty kanë kënë edhe matë majse, unë tha ka kënë patër gjithë fishtë, po s'ka kënë i autorizu me folë. Edhe mu më ka thënë Arxhipeshkvi, nuk je i autorizu me folë, ti do të njëgjësh që ka thotë Padar Antonit se i kam lidhë fjartë me te. Edhe Padar Antoni ka të regu që ndënimin e klerit katolik. Në qoftë se ka pas anti-italian dherën 14-ën ma fort se klerit katolik, bile ka thënë ambasatori Jugoslav, se janë anti-slav, këtë di, po se ka kanë edhe anti-italian e mëso vajto. Ambasatori që ka kanë i servet i slavet të në Shqipni, jo, se ka kanë anti-slav, i tu e mësova. Ka kanë anti-italian e anti-slav që dizë. Ka kanë anti-italian në slav se janë kanë proshqiptar, jo për urejtja, për shumë. Ka kanë proshqiptar. Kështu. Pra edhe herë du me përshritë se është sakë kjo. Nuk ka pas ma anti-italian e anti-slav se sa klere katolike. Në qëfar gjendje këni gjithi popullin që të vazhdojnë në misionin të uaj? Sot, me të vërtet, sot ka një barë të madhe, si Franciskan. Ty pa me të vërtet të talit madhe që në kanë lanë të tashikimi kulturore, që në kanë lanë ne, si Franciskan, edhe popullit shqiptar. Detyra jona e sot më është më të vërtet. Por gjithash në radhë parë me laguat hakmarrin e të rrejtin, kur ra komunizmi në Shqipni ishin vetëm 13 fretën të vjetër, me këta zbashkë dhe Adzef Plumi, që kishin let për ati prej provincës franciskane që ishte në vitin 1944, do përthëm, para se më hyjë komunizmi. Dhe ta 12 fretën, 13 fretën, fillun, vetë me hapë kishat, fillu me repertri, me shpallë fejnë, dhe së të mos atë zëflumi, shumë tje fillu në dhe me marë këtë atë misionin, për me përhapë dhe njëherë kulturën, atë kulturën franciskanë, ose kulturën e vërtet për një more, që kështë fillu në vitet 23 e Qipni, po që në nërpre gjatë komunizmit. Një nërë amanetet, një farmurë, një testamentet, për jeshtë edhe atë zëflumit, a i vetë ishte në vërtet që në përcoli atë numër të madhë të franciskanëve, atë morit madhe kulturore të tyne, dhe në galonë si testament me vazhdu këte, a i vazhdoj dhe kolonën franciskanë, butimit franciskanë, pikishtë e testamenti ti ashtë që ne të vazhdojmë këtë spakut butimin e, ose ributimin e veprave të franciskanëve, të fishës, të harapit, të Benedikt Dems, Donat Kurtit, e pikishtë kjo është edhe një aspekt. Aspekti ti është edhe aspekti i vlaznisë, i paqes mes shqiptarëve. Kjo është edhe misioni tjetër që na do të kemi gjithmonë parasysh. Ashtë për të çudit, ku e kam jetu këtë periudhë, ashtë për të çudit që ne shkojshin kisha, u mushte kisha,
fillë, sa u hapo mushte, nuk po flasë për moshat tona, se na jena rritë me priftene, me fretene, me kena ba shkolla të e, kanë ardhë në kishë vajza që kanë le mas 67, mas e janë mjë kishat. Pse? Ashtë edukimi familjarë. Ashtë edukimi familjarë që kanë bajë tins, por i kanë eduku ata me eksistencën e Zotit, e me vërtyte në ordimet e të në Zotit, me këta. Ashtë edukimi fetar i prindve, por, po të thamë edhe një gjatë, Riftend, me gjithse civila, njofte, pa njofte, kanë punu, po marrim si cak 67 që janë nërë kishat, nuk e kanë nërprejve primtarineve deri që u hapin kishat për sëri. Nuk e kanë nërprejve primtarineve. Para deket në katolik që besojnë, duhet morë fy, për më pregatit, Okay, morë fyë, si më thanë, edhe me marë vojimin shajtë, thomi na. Se kush e njoftote, se kush nuk e njoftote, është për të që ditë, asnjës ka thanë ja. Asnjës ka thanë ja. Pra, nuk e kanë nërë prej aktivitetin, asnjës ka më hu fenë, asnjës ka më hu petkën, ashtu, asnjës ka pushu aktivitetin. Pra, nej, a maj gjaldisi, Në patë nalë një komunist në atëko, komunist me emën që i thonë, tha, kolec, tha, nuk i pas këna njoftë këta prifni tonë. Kam të regu gadishmeni me dekë, por me kërët e tyre. Për atë, nësë jena kërkun me atë formim. Nuk jena kërkun me atë formim. Po du më thanë edhe një fjalë, rektori Universitetit të Vjenës, vetëm studentave të shqiptarë, 3-4 studentave të shqiptarë që kanë pas, ka dalë e ka thanë Ave Flores Albanie. Si më thanë mirë se vini, ose ju lumë, si du shsali, Ave Flores Albanie. Mirë se artë lullet e Shqipnisën, se kanë shumë aftë. Ajo aftë si i hangri këvitë. E përmën dhe Ave Flores, është dhe miku jini përbashkët. A e thotë që përmën vetëm për me të reguhe. Ne përmën për me të reguhe, po ata 13 fretën ishin në vendin e komunizmit. Urdi Franciskan, sot, në qëfar situatër? Urdi porim kambet, gjithçka ishte zero, në vërtet, nënde, porim kambet, më thonë, kena misionar që kanë ardhë prej veneve tira, për me rinjallë njëherë, të provincë, ka fretën tjerë shqiptarë, cilët kanë janë vazhdojnë misionin e tyne, pikrisht edhe në përhapet fezë, në edukimin e popullit, edhe në përhapet kulturës. Kena një revistë Yli Dritës, që e drejtojmë edhe tash, ne si Franciskan. Kena, sikurse thash më parë, kena edhe po botojmë edhe dorëshkrime se vepra, do të vazhdojmë këtë rrugë një farë mënyre. Kena edhe vështirësitë tona, në vërtet. Sidomos përballem edhe me disa raste në vërtet çuditshme sot për sot, ky është rasti i kthimit pronësisë ku në vërtet kërcënohen fretnit. Do të thonë, unë nuk e di kur unë kam pa një bashkëllatemin në gjyqjet i akuzuam, më shkujtuan ndoshta gjyqjet që ishin të komunizmit në atë kohë, ku akuzonin fretnit. Ndoshta në shën koha, por unë frikë Shpesoj që mos tjetë kjo, po në frikam që nështë është njëte logikë që vazhën me kene dhe sot. Një atë fjallë që ja ka thënë Pater Zërkumit, Pater Marini, ma ka thënë edhe mu. A mund të ja ka thënë edhe në një tjetër. E shof një herë, e kam shkëru këte. E shof e herë, të jë korrigju një dërshkërim. Unë me gërgo, Pater i thëmën, që a ke i përqenru vëmenjen aty, a kujtën se pëta botën kushat e a? Dhe dhe, thot po këllet, të zhvjen dita që kemë e bëtu ti. Mosja, po thamë 30 vjetë, dhe ta që di që dhe thamë, kja është para 62-shën ka dek, në që janë 62-shën ka dek për para të shtë, dhe dhe. Se si si dhe të puna, e më falin mu këtë dërshkërim, 67-së. Ja, disa kanë djekë në shkodër, unë kam rrujtë shumë gjanë.
Ashtu, më falin këtë dorë shkërën, edhe e rujta. Ardhi puna të shkurë, ku hapi, thëmë ati familitarë, për ju baje edhe unë një kujtim. Për ju baje edhe unë kujtim, për bëtëj këtë historinë e katedrales Shkodrës, e ka shkërru Gjushëllia, por unë, për ju bëtëj. Edhe ja bëna gati, thëmë, si ardhi puna këti, për të rëmarini të shkua bëtën ti, edhe e bëtë o vetë. Nësë 67, unë dhe në 64 ka pas punë me ta. Do më thënë, 60 vjeqë dhe në 64 shënë ka pas punë me ta. Në kuven, sot nuk ka njëri gjallë që të di ma shumë se unë jetën e mërëndshme të kuvenit. Ata s'kanë pas bukë me hangër, s'kanë hangër tri periudat të ditës, nuk kanë hangër bukë. Edhe se harroj kur nuk e harroj. Vetëm Pater Justini, paralizum s'delte prej dhomit, vetëm Pater Justini kishtë të drejt me pi një kafe mas dite. Po si ishte aja kafe, i thove da, ose pire lang, ose lang shtajash, ose kafe franceskane. Si kafe kanë vujtë, por të gjithë kanë shkërbu. Thojnë ta disidenta, po disidenta, që do në disidentës më atë fort? Pater Justini, Pater Marini, gjithë kanë shkru, pa të me i botu, kush jo valon me i botu, jo valon kush me i botu. Të shtë dojnë manifestet, po manifestet kush të valon, së të kanë dojnë. Pa ndërlirë dhe e logikë me, se tjemi pak edhe të sinqetë, kemi 52 propagandë, e gjukatës nuk ka nga qëllë, e u rritë Shqipëri, dhe ne i thëmë Shqipëri demokratike, po për qëfar Shqipëri demokratike mund të klasin pas 50 diktature. A në mëne se kalon gjurëm, ti kështë edhe mos planinja fes? Po, që është vërtetë, do njënër gjurëm të mëdhaja që kalon komunizme, është shkatërimi njëriut, energjegjes personale dhe energjegjes kolektive që shqiptarve, edhe energjegjes profesionale, do më në këtë janë pasojat, në të vërtet komunizmit, që dhe sot nga po i kemë, po i shohim, shpresojmë, edhe sidomos edhe në alimi fes, cila, jo vëllë që ashtë thjesht feja që një mund njëri unë më dretë me rritë edhe sferët për të nalë dhe matë shpirtit, dhe sot feja ka misioni sa është pikrisht dashnia mes njëni tjetit, respekti mes njëni tjetit, respektimi dhe njërimi të mirës për bashkët, gjatë që sot me të vërtet vetë në diskutim. Japë se nodhën edhe ashtë korupcioni, problemet nërishme në gjyqësor, problemet nërishme në qeveri e tjerë. Pikrisht ashtë sepse ka nevojë me vetë të reformatë dhe njëherë krejt, sistemi, dhe së të mos të jetë në baza ata vlera cilët mërojnë dignitetin njëri ju, dignitetin personal, mërojnë të mirën e përbashkët, dhe së të mos bajnë që këj popull me të vërtet dale prej krizave. Ngjarjet e dhjetorit të vitit 46 në qendrën e studimeve të nalta teologjike në Shkodër për gjeneratat e reja do të shërbejnë për të kujtuar se si ishte dhe si është Shqipëria sot, cilat janë vragat e komunizmit dhe pse respekti për lirin duhet jetë gjithnjë më i madh. Për fatin e mirë, dëshmitar të kësaj kemi edhe sot, ata që na tregojnë se sa i keq ishte komunizmi dhe si manipuloi mendjet e njerëzve, si fabrikoi dëshmi dhe si ekzekutoi njerëz të pafajshëm. Me rastin e pashkve të vitit 1929 në qelin time nr. 7 ndodhi një ngjarje të tetë gëzueshme. Krishti erdhi për të na forcuar në fe. Ja çfarë ndodhi? At Leon Kabashi, frat minor, i kërkoi një pal papuçe të motrës Rozës, e cila kishte ardhur për të atakuar. Mundit i thoshte: "Përpiqu që në papuçe të na futesh dhuratën e pashkve." Policët dhe spionët që i dëgjuan këto fjalë nuk e kuptuan se ai po i kërkonte të motrës oste të shuguruara për kungim. Për pashk, atë Leoni arriti të atakon të Rozën e cila i soldi papuqet. I hapën fshehtas, brënda tyre ndodhe një korporal me 50 oste, rash në gjunjë. Mu kujtua Shën Tarqizi, martiri kungimit në kohën e katakombeve, o që në gjihyit, ti që shlyen mëkatet e botës, ki më shirë për ne. Po përsëriteshi në shekullin e 20, po ato skena që kishin ndodhur në katakombet romake. Kështu shkruan në kujtimet e ti atë Zef Plumi, i cili unë bjetoj për ndjekjeve dhe 25 vjetë pun të detyruar. Jetoj deri në vitin 2007 dhe la amanet të rënojmë për me të regue. Në kuvendin franceskan të Gjuhadol, takojmë 81 vjeqarin, atë Ambroz Martinin.
ndërsa flet për jetën e tij me mburje, tregon se qysh në moshën 10 vjeçare zhgunin ja veshi padër Anton Arapi për t'u kushtuar Zotit dhe Shqipërisë. Studimet i vazhdojnë në Shkodër për 12 muaj, ndërsa noviciata e kreu në Troshan. Shumë arsimim, shumë vuajtje, shumë shërbim me zhgun, për të cilin sqaron ashtu si edhe për litarin që mbajtën franciskanët. Ka shumë personazhe në jetën e tij, të ndërturura me armiqësi dhe dashuri të madhe. E gjejmë Dushan në Goshën, si çoban kur ai e njohu, por edhe Xhafer Devën, për të cilin ruan një respekt të madh. Të gjithë personazhet që vijnë pas tij janë në shumë shkolla të larta, ashtu siç edhe ky njeri i madh që vazhdon të jetojë për me tregue. Kuvani franciskan, do të thonë, ka anën pse këto? Jo. Është çerdhe. Gjuhadoli, gjuhadoli. Kuvani franciskan i gjuhadolit. Ka dalë gjuha shqipe. Se këto ka ndalë shqiptarët ma të mdajt. Këra pas krend ma të mdajt shqipet që janë rrit këto. Ka kanë qerdhe e herojve të komi shqiptarë. Pa dhe Ambroz, po flasim për një pjesë botës krishterë që është shumë e veçantë dhe ju që ju i takoni për franciskanët. Dhe që nga moshë a vetë gjëqare, ju nga Padre Antoni? Padre dhe Harapi më ka vetë me dorët vetë zhgunin Franciska me 16 shtaturë në 1938. Këto në kuvenin që ta shqetojnë Moltrat, Klarise, Franciska, Murgeshët. Pa. Pastaj, keni vazhduar me studimin në Shkodër? Mane, këmë marru me vizionatet, atje, në Troshan, mas në vizionatet, vihet këto. Si këto është shanra e studimeve të nalta, teologike. Këto, që dhere atërshme, oso përmendë ma, në kanë arrestu një batalion i protest popullët, ka zaptu kuvenin. Në momentin kur bo kupimi, ju keni qenë? Franciskan. Këto. Po. Atëherë. Zotëni, unë kam kanë vetë këto. Ne kanë rëthua, Dullë Rjolli, po kanë komandantë i suprem, Dullë Rjolli, shefi sigurimit, tëra krahinëve të veriut. Natë e ditë, kanë bërë shka kanë darë. Dhe ne kanë përcjellë, zhdo mramje, me mitrolos, loda tona, zhdo në natjet. Ne ka lantë lirë, në shku me bëha, mersh. Aja është kontradikësë in terminis. Ateisat e pazat, po këna shku, këna pa mersh. Dhe vjen 14 djetori i vitit 1926. Atër me datën, 14 dhëtur, 1946, ka ardhë Dullë Rjolli, në salin e madhe, ku ishim Burgosën, ka pas për vedi, 20 djelë moshë atë rinë, së moshët. Ka ne e tonë kam, salat zemë, 100 vetë. Atë këra kemë, tonë Franciskan të Shqipërisë. I pari fretërsh, a i që është përshkatur, patrimati për nushe, e tjere, tjere, tjere. Dërëllë, va thonë, ne më në shtetër shqiptar, va është konfiskua, pasën e tonëshme e pa tonëshme, si janë mishë të komi shqiptar. Si janë gjenë të Vatikanët, të Amerikës, të Vjetërës, e qëtërë, qëtërë. Se këto, këri ba depozitën e armëve për mërzue pushtetin popullor. E këm pas të parën e fretën vetë, patrimati pranoshin një betë e gjysë. I bashëm kake, Shkodran i kulturumë atash, e studimet këllë në Austri. Dullë, tha, po të thëmë thëmë besën e Zotët. Unë
për detyr, jam përgjenë si viton fretën me shqiptarë, për shqipni. Viton shpijave, ton shangrave, ton shkollave. Në kjo se, në kuvenet franceskane, e zgjan një fishek, që e tha, qafë e parë dhe mati për e kushit. Ju lutem të fjallë, mos të heroni. Ndërsa e ndërpresim rëfimin e Patër Ambrozit, duke i kujtuar se propaganda komuniste thoshte të kundërtën dhe akuzat flisnin për klerik terrorist, prift revizionist, agent të fashizmit, akuza për të cilat ai shprehet. Ju lutem ma gjen për hatër të gjakut martirëve, se ne na franciskan, kena jetu të tonë jetën për Shqiprinë e Shqiptarëve. Nëse presit më atë fjallë. Altëri ka thonë, Padre Mati Pranoshi, dulit. Këtë fjallë e presis ishqin meja, qyre qafërë. Ate të ka dhe anodhe, dur rjolle, ku shumë kam ta. Nga ka vëtë tonë në rështë, bashkë me këta ishjet oficera sigurimit, Jugoslav, e sigurimit që ta. Këna hi, poshtë, në një shkallë spirali, këna si studenta, në disiplinë, që këna mund me hekur, se ishim në disiplinë. Atje këna po, një salon të madhë. Ishte kantina, italisht të kantina, ku vojtë të mishi, djathi, rakija, bilmetet, për mësë më qartë, në feskë. Tëtë tërmoret, anash, i metër, dy metër, këni pa ju, nërmalet mëllësis, metrët kubike, të shëshitën dronë, ta. Që ashtu ishë. Tëna, mitrolloza, breda, mitrolloza, gjerman, bome, me të këbë, dorës dronët, bome gjerman. Padër provinçal, i tha dërëllë, e këto shka janë, e a dërëllë, të ashtë ta kuptoj, këfë të bavu në sazutët. Për vitet të tëra, kronikat e kohës jepnin pamje të armëve në kishë, nga erdhën ato dhe kujti shërbyen në atë kohë, dëshmitari kësaj ngjarje sqaron. Gatë periudhës që na kena kënë Burgosën, këtu kanë hejnë atë ditë, kamiona me ushtrinë. Ka qëti armë në kishë, në nëltejërë. E kanë moshë plëtë të prënojë armë, kuverë. E kur kanë kapë, kanë dalë këta fretët martirë, të Shqipëri Shqiptare. Gjyëzë i kanë ba medalë me mitrolozë. Qifti, po i betonë në Zotin që nga ka falë. Po të ishte se në komunizëm, ka një të vërtetë. Do të ishe ba, ba i pare komunizëm ba. Por komunizme është rem e trahti fili me mërë. Ashtë turpi i ideve. Ashtë turpi i aty në qenjekun. Ashtë turpi Marja, Korea, Elmer Holst e Mehmet Shehut që ne kanë flish jemi në Shqiptarë gjithë konë botë. Ashtë pifje, fili dhe me mërë gjithë. Pas përpjekjeve dhe keq trajtimeve të pashembull të komunistët arrin të shuajnë këtë vatër franceskane. Nga kanë qitë jashtë, me datër 14, dhe tuër, një mesin e 46, 4 gjusë vazite, dime. Ishte të raborë, me të dhirë shpirti, me i patë të ratë fretë të deri, bjenë moshën të rinë, ju keni fmituj, ju kuptoni, ata djerë moshat, studentat, fretën të e plakur, me ka 2-3 universitete, me kulturë, që është nera, bajraku, pahë i Shqipëni në Shqiptarë, me i parë rrugë të malë. Që të ka marrua provinqa franceska në Shqiptarë. Gjera është dukë, kush ka pas shpi, kush ka pas teze, halë, zërë. Jënë që fa drejtimi kini shku? Unë kam shku, të një, që që jemi, student, shkodron. Atëherë, kam shku në thejëth, nga ka rëthirë u shtarë. Pas gëmë? Me dote, e, pas. Me dote në 12, ka nëmërë. 46, 47. Pa. Jam vesh
përdone, ushtar me do të uqë. Në Tiranë, unë e të ndirtë. Dhe klerikët e rinjë, nga zhguni franciskan përfundoj në uniformat partizane. Freten që kanë mosh, tani kanë mobilizu ushtar. Të tjerët i kanë arrestu, të tjerët kanë pushkatu. Ka është historia shahite, dhe e marim artës kohërisë. Padër, si vazhdoj jeta juj, qëfar bëjtimi? Me do të dybet, kalënur, i mesri 47, jam mobilizu ushtarë. Atëherë, pas të mëjsh, më kanë arrestu si dzanës, shkollës franciskane e ushtarë, të aktore komit. I lidhën, kam shedush, e i tërturu. 38 dit e 38 dit kam bëhur si shkafe. Se ishin prej gusë e ranëve të. Partia komuniste, shpifjet atashme që usikë që banoku. Këj ardhë me organizua atentat e në vërhojsë. Së të zdishtë me, asë qashtë e në vërhojsë. Asë qashtë e një një, asë qashtë e një një. Dhe në këto uniform, Patër Ambrozi nuk e lënë të qetë dhe akuzohet për atentat ndaj Enver Hoxhës, çaste kur ai e kupton se vdekja ishte afër. E kam thonë motrës, mosh me gjithë mirë, jam për pushkatim. S'kam nej, ma. Ka që telegramin, baba është ka desë, të të kërë me shtetë dheti, të i djali parë. Ishe mushtarë, kom dojnë për para komendantin. Mahmut Ogolli, kolonel, i ardhën prej Rusijet, mori në ershëm, mori me e. E kom gjithë të rrëjt e një rapit, kështu, si shtasë, hapë kërmësh, kapi ujë, që ndërë të ati, u para që i ta ushtarë, kështu, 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 kështu. Sa ditë lëpe, është 5 ditë, sa me shku me pa babën, ishte dhe, mos mu korit, që është zakoni, e me këthim rapa. Kush ke tha, shok tha, kush ke ti? Pipa, Zef Martini. Anbik i shtetit. Shoku në nërë, ta shta që më dojnë prej morgot. E pas përë anbik i shtetit. Më kanë shoshit, natë dit, më kanë krasit, natë dit, më kështë gjë. Pa me, këto porta e regullojnë, së atë klejsh. Jam nisë, këmë ardhë Iranë, këmë fletë të nuk ka qajnë, a i këntari ma, Franceska, kolegje. Edhe i këmë deftuë, marrë i atribet, jam ka iku. Apo vjenë, këtë rrasë, me u bëha me shtarë, me vazhdo studimet, që ne i kanë këputë në shkodë, thashë, të në rrëllë. Këmë tha familjen e mave, e ba, me. Këmë marrë për shkodër, këmë marrë në ndelin, e të libër shqiptjen, i këmë thonë, jem ka shkodë me dhekë. Me provua, a mund të këllë e kofinin, ose mërë 10% këna më pushkatuar. Me mërët për gërë. Këna shku, të në revolë, jena revolu me zotik, jena nisë, këna kërë për duka gjimë. Këna mërët, dhe qafër kërka pejsë, Qafë e pejsë, të shpela pejsë. Këna he, me do të 28, korek, në tokë një gosare, ndolim, dhe bështë e dolit. Pa. Pa një ka. Pa. Filëm i gosare. Ka në arë prejtë jetë përri, një më ratit, rëmar, ministri. E të jërë më parësit. Ishtë dëtë partë, ushtarë që këtë rastu shpinin komunizmi shqiptarë. E Jugoslavia kishte metë me kominform. Dhe dy quna me uniform të ushtrisë shqiptare përfundoj në Jugoslavi. Kom nëjë 8 vjetë në Jugoslavi, kam studiu Akademin e Arteve të Bukra në Hercegovi. Jam ma profesor. Më ne kom marrë këto
profesor Mastara Boshit në Vladimir. Me datë 22 maj, 1952, mas 6 orëve shkollë. Botanik, detesi shype e pektor, kom gjithë një prej cukset i policajac, shkutanac. E këshën pa, po këtë, të shkutive në ulësin, ka pas qëtë morë të grosh shqiptare, më këshën ma fanelin, shqipja me dy krenë, steme që këtër bëtë. Dojë e ta, e to? Po që është? Ashtë e në dojë. Pse e kemë? Eshte me shoqën, të shkuane. Ky e njajti, më thire prej shkollat, mas gjasht së hadve, po hangre po apri, zove të komandirë. A shto e ma komandirë së hadve? Pa, 5 minuta. 5 minuta i kërët po. U thot aty net, shtarë batos një. Aja dite, u ishe me kofi, ishe mbre të Ilias Zakarioli, të varas taksist, ishe mbre beretën të shqiptari, për para blen, beretën më ne kryshin, ose hajmali. E arme se këmë thash, e këmë dha. Më ka lidhë, kam shëdur, më ka në mu një policajës, për e cucët, më ka më shtetë një shpinë, në grukën e metrolozët. Më kanë që u prej Vladimirit, në divar, aty konë fjet ishin 4-5 shqiptarë në burg për shregullime, dhe politike, që është dorë. Në kanë njësë për plemle. Në burg edhe në këtë qytet të Sanxhakut, ku kishte nevoj për mësues në gjimnaz, e të pser miki popullit, e pranon se edhe kaluajtur me jetën. Më pas jeta e tij vazhdon drejt Kosovës në Vitomiric, ku takon edhe Dushan Mugoshën. Atëherë, kena këthyrë Kosovë. Kosovë kena nej Vitomiric, që e vëmë luftet. 2-3 vjetë. Vitomirica, ku kom pa, ku kom luft, personalisht, Dushan Mugoshi. A në mikur më të madhe, të razit shqipta. Ku e gjete? Atë? A i ka kënë që banë lopsh. Thoshin, ne, Vitomiric, të njetër ka bashko lopt. E katunit, i ka kullot, i ka këtëgallit. In tanto, ka kënë oficerin alt, i sigurimit, edhe atëherë. Qaj, me ka pushkatu 80 shqipta në Tiran. Vetëm se ishin balista, balista do me ba, anti Jugoslav. Pa. Atër së në këtë punë, për aty kam kërkullur. Unë, me kam gullje, edhe Seladin Krecka, prej Jugu Shqipta. Ra shku në universitet, Beograd, Kolarqevo, këtë kalim me gdale. Ndërsa fati ti shkon drejt Beogradit, për të përfunduar në ambasadën italiane. Afer, këtë cervelon Krista, që aty këm jetu, shumë ko, nuk ishte lërgë ambasadën italiane, Shidrova, e shita, në kem mundë e shtëpër. Kom himren ndimen, me ambasat, ka dali buruzi, një atë boj, boj qokoladët. U të qëm emigrant politik, edhe me dzak në ambasat, po shkati me neje, e ishte luft, ishte nërmet lufta, nërmet Italis, ishte test. Tërst i Gorica, tërst i Gorica, Antonio Allegra. Antonio Allegra, Sicilian, ambasatori i shtetet italian, Belgium, në Jugoslavi. Moskë i frej tha se vlau jam është maj madhë franceskan i popullë qinezë, është shkriptare maj madhë i qinezëve. Ton Hibar Shajtëm, Gabriele Allegra, i ka shkruaj. Dhe prej ambasadës italiane u lidh me Vatikanin. Ambasadë italiane në lidhë me Vatikanin. Me Vatikanin? Atër në lidhë me generalin, të parin e të në fredrëve,
të vetëve të botës. I pari thretëve të botës ishte Augustino Shepinski. Tha, kemë unaj urdhave të me, që sërë që kërujt menin, me shërbë zotit, atë dhe u tanë, e ka bo, ka da ka dalë, me datën 12, ka vënuar, në 1955, i kom këshpinin, i herë për gjithë morë, shtetit Jugoslavë, kom hejnë tren, në nërcev nore, i jam njështë, për Itali, kom rritë në Romë, kom vesh gunën, mos sa vjetë vetë, kom filluar, studimet teologike, Universitetin e Firenzës. Sërish në zhgun, për ndjenjen për të cilën ai shprehet. Jam lotë zotë për, o zotë, së shqiptarë, mos e blenë me okoritë, së unë asë të rritë, shko me mojtë me ma këtë jetë, ftoftë, vetëmi, e shtim, era, kësish, që mërë, timi është e Gjeshfort, Firenze, por, kur kanë kalu 3-4 ditë, Allah në Zotë, kom gjithë 27 djelë moshë, 3, që ishë nga banë, në shtorë si orë, Toskanë, maledetit Toskanë. Për të angazhuar në misionin universal shqiptar duke u dhëtuar për në Australi. Jam njësë për Australi. Australi. Kom shërbjë në Australi. Brisbane, Sydney, Melbourne, Adelaide, mos shqiptarë. Për 5 vjetë në San Francisco. Bazë jeme, ka kënë San Francisco. Pa. Nuk u vëmë e fretën dhe Francesca. Në vitin 1974, me kërkesën e 25.000 shqiptarve, misioni ti vazhdo në Benelux. Kam shku fratë në fretën. Kam hejë në fretën. Ajo është gjarë, flamanqë. Gjoha, ma kakofonike e botës. Po, kam galu që atë. 25 vjetë në shqiptarë, të mësohë, jonë shqype, gratis, rinis, që të mënën me komuniku me gjyshet vetë, që gjyshet kërmet shatë ku kërno. Mënej, ka Belgjika? Prej aty, këm këtu në Monte Catini, ku këshëm motrën mërgesh e vlonë, në Itali. Për të këtyër në Shqipëri në vitin 2000, Po, këtu ashtë vetë e shumë. Kush e priti? Petër, e? Kush e priti këtu? Kur kush? Këm Hebran, shqiptarë në Shqipëri. Më shgën? E? Më shgën? Me shgën e më kërëp. Por qëfar është ajo që kanë franciskanët dhe i ka penguar komunistëve? Franciskanët lipet me pa enciklopedin sovjetike e tila fletë dhe me fishtën. Armeku maj madhe, thot, i rrëtës slave. Ndërsa flet për Padër Gjergj Fishtën, i kujtojmë Padër Ambrozit akuzën komuniste për këtë njeri, për të cilin thuaj se është shprehur që Shqipëria ka nevoj për gjandar e jo për mësues. Sotit, agim, u këmetu për Padër Gjergj Fishtën. Padër Gjergj Fishtën është fira ma pastra e rrëtës slave. Padër Gjergj Fishtën është që është ta herojt e Kosovës, Bajram Beksuri, Luzi Kurakuqi. Padre Gjergj Fishtën s'ka njërë të të herëshëm, asërshëm, që më të kërësësh. Ky është momenti për të ndërlidhur me akuzat e kohës dhe ato që fliteshin edhe për Padre Anton Arapin, për të cilin thuaj se ishte bashkëpunëtor i fashizmit. Ky njeri devotshëm 81 vjeçar, dukshëm i shqetësuar nga ato që i kujtojnë shprehet. Padre Anton Arapin, ka kërë maj madhe anëme i partijës fashiste, kur kërë Meloni, zëvënës i mretit. Anton Arapi ka kërë provinçali. E ka lënë 3 sahat me prit të dyre të zyreve në Tiranë. Ka thonë të presin Austrinë, se unë se pranoj. Ka kërë Austrinë. Anton Arapi, Gjafer Deva, të kërë Mishë Shpirë Bashkë. Kërë pasë, lërgë pasë Shafer Deva, rëmët pasë, Anton Harapi, detë pasë. E kërë para pa egzakt që të ishte e filmopë, kohën e sotshme. Skenari. Qështë atërë.
Por ato në rape, këa thonë, unë këthej Shqipëri. E këa thonë, Hitleri, mos këthe, se të përshkatoj. Po, s'ko ma gjo. Kjo se të përshkatoj, lazën temi, ma merë jam vendem. Dhe i pashmangshëm është edhe Gjon Shllaku, i cili akuzohej si klerik terrorist, por faktet bindë se këtu flasi në tjetër mënyrë, sepse ai ishte mësues i Patër Ambrozit. Gjon Shllaku po ken profesorje. Gjon Shllaku po ken tu edhe pa Kant, Laplace në filozofi, kanë ardhë duke Gabel Partizan, Gjerana, du me thonë, hukubet, po pa mësë, non e gjësatë. Më thonë, profesor Gjon Shllaku a këtë po. Pa të rëgjoni, ka pas papalile, në kërëve. Pa. Që rapin e ka pas prishën, dhe në s'kena gra, është në i harën teshë. Se në po, ka thonë të sëndëve, që të shfilova, orën e mësimit. Tre minuta, prasën zyre. Zotë një agim, se kena pa ma kur gjështë, me tre universitetit. E pyesim Padër Ambrozin se e cila është veçanta e franciskanëve. Franciskan është binomi. Po. Programe i jetës franciskanë në botër gjithkur. Fides et patria. Fe e adhe, shkojnë bashkë. Më thotë të marëm mirektarit, rëmet pashtë. Po imam, s'ka vatarë. Franciskanët janë shqiptarë. E gjitha të gjoni, drit pasë, që ka dhe këtë plaku. Tha në Tiran, Gjafer Devs, nuk për vrasim komunista, që dhe ata janë meca vlazën të shqiptarë. Të shfanë që cëgoni, nuk të vetë, atë thonë Zef, o Ali, o Abrahim, o Shaban. Pa. A frishët, të i flamër, u që zi, na, e njën shqiptarën vla me mishë e me shpirë. Po sështë ashtu, në qeverinësoshme. Së dhe në qeverinësoshme. Dhe e përfundon me të gjithë martirët. Këm bitu me ta, këm hangrë mëk me ta, këm profesorët të jemi. Këm jetu për Shqipëri, për Zotë. Këm dek për atë ideal. Këm proces verbalin e tëne për parës të bëshkur për shkatin. Për noftë Zotje, për noftë feja, për noftë Shqipëria Shqiptarë. Nuk këftë falë, gjaku, aty në që të shprazin, më të rrazat me. Kush e thotë këtë fjallë? Po s'pat Zotë, po s'pat Besim, po s'pat garantin e ahiretit, ju të atjetëm. Dhe në fund fare, të na shuaj një kuriozitet, e lusim Padër Ambrozin që të sqaroj për të gjitha ta që nuk e kuptojnë rolin e litarit në Bishgun, ose pse franciskanët i quajnë prift militar. Kjo është betimi që i panë franciskani kur maron në vizionë. Janë tri kushtet e përjeshme. Pas tërtit plot, mos më martua, mos më dashnua, mos më prek femen, kur një edhe në tonë. Betimi. Betimi dytë, vërfreja. Mos më pash, kur zao tonën, asë satin e dorë. Me dhe kënë gjithash, nënë e baba i guzol me imra, i pare fretërmet dhe në vullë. Dersë e ka pësa atët, zote agim, a kesa atëna. Nigesa, franciskanë, së mëllët, me shkurë grëk topit. I e purëdhër, i pare të shkurë. Pra, pas tërtia, vërfreja, një gjesë. Jo, tre neje shajtë. Pra, komunistët keq trajtuan, vranë dhe masakruan gjithë elitën politike shqiptare, pra edhe franciskanët për 50 vjetë arritën të bëjnë propagandë, por jo edhe të bindin popullin se franciskanët janë tradhtarë, sepse franciskanët kishin dhe kanë për bazë dashurin, respektin, lirinë e personit dhe krenohen se janë shqiptarë.